Unaza e re është ka qenë dhe etaloni i zonave që un kam trajtuar në këtë fushat. Është një zonë tërësisht e lënares, në të cilën jetojnë 70.000 qytetarë dhe nuk ka një qerë dhe një kopsh, një shkollë dhe një qendër shëndetësore që ka në kufit kombinatit dhe mund të shërbejë një kapaciteti prej 1.000 a 2.000 banorësh maksimum. Ju kam dëgjuar që me të drejtë ndoshta e përmendni si për objektivat dhe kryesore qerdhën dhe shkollat. A keni qerë numër për mandatin e parë? Ka qerë dhe kopsh e shkolla dhe të them tjetrën në fund të kësaj jave, ditën e dielën 14 maj, banorët e kësaj zone do të votojnë në kontener. Për shkak se nuk mungon, nuk ka një hapësirë normale, siç është në vendet e tjera, nuk ka një qertë, një kopsh, një shkollë. E ka mohuar ky zotëria këtë akuzë që un kam bërë dhe ka rezultuar e vërtetë. Ndërkohë zona e Kodrës Priftit, zona e liçenit that kurore, liçenit that është po një lloj me 54.000 banorë pa asnjë shërbim. Pra, un si kam objektivi juaj për shkollat dhe qertë. Çdo njësi, sot që ne flasim në Tiranë, janë 50.500 fëmijë nga mosha 0 deri në 6 vjeç. Bazuar në dhënat zyrtare të Bashkisë Tiranë, janë 39 qerdhe, 46 kopshe që janë publike dhe trajtojnë 12.000 fëmijë të kryeqytetit. Nga ana tjetër, 38.500 fëmijë mbeten pa trajtuar. Fokusi im është që në 2 vitet e para, taksën e strehimit social prej 3% që vjen për shkak të lejeve të ndërtimit, unë ta destinoj 100% në sipërfaqe për qerdhe dhe kopshte. Për të bërë mundur. Pra, dy vjeçari i parë i mandatit tuaj të parë, nëse do të jetë. Po, që asnjë fëmijë të mos mbetet jashtë sistemit dhe kam dhënë premtimin që në vitin e tretë, nëse do të kemi një familje të vetme që dëshiron që fëmijën ta çojë në qerdhe apo kopësht publik, por nuk e ka mundësi, nuk e ka në zonën e saj, në njësinë e saj, unë do t'i paguaj një kupon 100.000 lekë në muaj për t'i subvencionuar privatin. Kjo është një premtim që i takon vitit të tretë mandatit. Vitit të tretë, sepse i kam të gjithat planifikuara, i kam me një faturë financiare dhe sigurisht ka një kosto të caktuar. Nga ana tjetër, unë në këtë betejë kam hyrë me një qëllim kryesor. Pra, kur kam bërë paketën e propozimeve, qoftë për autobusin pa pagesë, që nëse doni dua ta prek. Do ta flasim. Qoftë për çështjen e nënkalimit të qeshit Skënderbej, qoftë për çertet kopshte të shkollat, synimi kryesor është që të gjitha masat që un propozoj në fund të ditës të ulin kostot e jetesës për qytetarin e Tiranës. A është e realizueshme? Ja mundur jetesën. Folet për një taksë që do të zerohet, që është ajo infrastrukturës, se takon arsimin sepse keni gjetur një kanalizim tjetër buxhetor për ta realizuar në dy vjeçaren e parë. Po për taksat tjera, keni folur edhe për reduktime të tjera. Çfarë keni menduar në rikonfigurimin e taksave të Bashkisë Tiranës? Kam folur për një reduktim të katër taksave tjera që paguan biznesi i vogël, kam folur për një zerrim të tokës taksës për tokën bujqësore për pjesën që i takon Bashkisë Tiranë, por mbi të gjitha kam folur për reduktimin me 50% të dy tarifave kryesore, që është tarifa për hapësirën publike dhe tarifa që paguhet për pastrim gjelbrimin. Duke qenë se i pranueshëm reduktimin me 50%? I pranueshëm, i mirëpritur nga gjithë komuniteti i biznesit. I mirëpritur sigurisht po ekspertiza financiare çfarë thotë? Ja, u them unë, i cili është shumë dashamirës për këtë klimë miqësore që unë dua të krijoj me biznesin e vogël dhe biznesin e mesëm në Tiranë. Tani, kur është bërë ky propozim, ne kemi patur parasysh një fakt. Raporti i vitit kaluar i Bankës Botërore citon që Bashkia e Tiranës, administrata tatimore, është e paaftë të mbledhë të paktën 38% të taksave në kryeqytet nga biznesi. Kështu që ne jemi përballë një situatë ku kemi një informalitet shumë të madh dhe kemi një situatë korruptive. Që do të thotë se do performoni më mirë edhe në taksë mbledhje. Për shkak se taksat janë të larta dhe shpesh herë administrata tatimore preferon rryshfetin dhe të mos mbledh paratë që duhet mbledh për të çuar në arkin e shtetit.